ai mund të flasi apo ajo me shokun dhe shoqen e vet më të mirë, që janë të barabartë, nuk jep dot një këshill më të mirë, më të maturuar, dhe me prindin zgjedh të mos flas. Jo se prindi ka mbyllur këtë derë, por fëmijët duan të kenë një profil të prindi. Jo më larg se dihesha me një prindi, thash fëmia do që ti të thuash është ai personi i suksesshëm, është fëmia im, është ai që unë dua. Ne jemi prindërit, nuk krijohet kur fëmia shkon 14 vjeç. Nuk krijohet kur fëmia shkon 14-15 vjeç dhe nuk ndryshon me një fëmijë. Ka fëmijë, ka vajza që kanë bërë abort, më fal, kanë bërë abort. Më lër të jem e përgjithshme për atë që them unë dhe pastaj mund të kalosh. Ka vajza që kanë bërë abort pa prindrit me vete, sepse nuk bën abort dot pa konsentin e prindërve, është e paligjshme. Në maternitet, në Amerikë çdo fëmijë në maternitet nuk lejohet pa miratimin e prindërve. Dhe vajzat që flasin për pjesën e prindërve bëjnë abort me shoqjet e tyre në klinika private dhe përfundojnë të vdekura sepse mortaliteti në këtë grup moshash është shumë i rritur. Të flasim pak, një formë që ti mund të edukosh adoleshentët nuk është turp, është gabim, do të thon këtë gjë. Është që ty të dëmton dhe të çon në rrezik. A ka një formë që ne ti edukojmë fëmijët dhe realisht të shikojnë rrezikun mbas kësaj gjëje? Sepse nuk po flasim norma morali, po e kuptojmë ku po shkon shoqëria sot. A mund të diktojmë rrezikun e këtyre gjërave, që duke njohur pasojën të kenë vetë kontrol, derisa të shkojnë në një moshë të maturuar dhe të bëjnë veprimet me koshiencë të plotë, duke matur dhe pasojat e tyre. A mund të bëjmë një ndërhyrje? Mendoj që duhet jemi shumë të kujdesshëm sidomos kur japim mesazhe që kanë impakt në shoqërinë si pasojë një fenomeni kaq të dhimbshëm. E para duhet të ndalem pak tek marrëdhëniet e pabarabarta. Absolutisht janë të pashëndetshme, një 16 vjeçare me një 31 vjeçar nuk ka dashuri. Ka një zgjim fiziologjik, të cilën ajo për shkak të mungesës së pjekurisë mund ta perceptojë si dashuri, por mos të harrojmë bjeta. Ka një hendek shumë të madh emocional mes të dyja palëve, pabarazi shumë të madhe, nuk kanë të përbashkëta në nivel intelektual për shkak se janë rritur në dy epoka historike të ndryshme dhe kanë këtë hendekun e moshës. Nga ana tjetër, po këtë dua të sqaroj. Ka zim fiziologjik, ka një lloj pasioni të natyrës fiziologjike, po nuk bëhet fjalë për dashuri. Çfarë ka dashuria? Ka elementin e intimitetit shpirtëror që nuk mund të lindë në këto rrethana, intimitetin e nivelit intelektual që absolutisht nuk e kemi në këto rrethana dhe barazin sociale ekonomike që dhe në këto rrethana nuk e kemi. Çdo marrëdhënie që i mungojnë këto tre komponent nuk bëhet fjalë për dashuri, po bëhet fjalë për manipulim që kolegu e ceku shumë mirë. Njëra pjesë. Ana tjetër dua të jemi çik shumë të kujdesshëm për të gjithë prindrit që na dëgjojnë. Asnjë prind nuk mund të kujtohet për fëmijën e tij dhe të pretendojë që ta ketë derën hapur dhe të jetë aty për të zhuar problemet kur fëmia bëhet 14, 15 apo 16. E ke humbur shansin e jetës. Dhe është një faturë që ti si prind e paguan shumë rënd me vonesë në kohë në disa raste kur fëmia është 20-25 apo edhe me fatalitete të kësaj natyre. Besimi në këtë rast me dhënë të tjera do të kemi fare një proces i gjatë që duhet të fillojë që në vitin e parë të jetës, ku fëmia mos të mësohet të përgëzohet vetëm për suksese dhe për dështime të vjet gishti përgjegjësisë dhe të thuhet ti si i mirë mjaftueshëm dhe unë nuk të dua se ti dështove këtu. Prindi duhet të jetë aty në të gjitha dështimet që ka fëmia, që ka adoleshenti, në të gjitha sfidat. Dhe duke marrë mesazhin që ky prind e don në të mirë dhe në të keqe dhe është vërtet mbështetje të jeni të sigurt që çfarë do të problemi, po këtu jemi në teori, lutem tani, këtu jemi në teori. Dieta e di çfarë mund të ndodhi. Ta prindër nuk janë aty. Nuk janë se punojnë, nuk janë se nuk kanë edukatën për të pasur këtë lloj komunikimi. Nuk janë atë mentalitet kanë. Po flasim për në mungesë të përgjithshmërisë dhe të neglizhencës së familjes, është shkolla që duhet të marrë përgjegjësi, janë stafet psikosociale të shkollave që duhet të marrë përgjegjësi dhe gjithë orët edukuese. Shkolla është për vete nga ana tjetër që mund ta gjykojë. Kjo është një pjesë shumë e rëndësishme që duhet të paktën për pjesën e edukimit. Është përgjegjëse. Një temë që më shqetëson akoma më shumë se mosha. Mosha lind dashuria, edhe kur është 10 vjet diferencë, 20 vjet, 30 vjet diferencë. Sigurisht vajza duhet të jetë më e rritur se 16 vjeçë. Po unë shikoj diçka tjetër, një fenomen të ri këtu në Shqipëri që jam kthyer nga Amerika, shumë shkojnë me të martuar. Dhe kjo është shumë normale, është normalizuar. Do të thënë dhe në publik, njerëzit e dinë, familjarët e dinë. Kjo është shumë shqetësuese. Jo, nuk jam dakord. Kjo ndodh në Amerikë. Po nuk jo. Ndodh masivisht në Amerikë, jo vetëm në Shqipëri. Ne kemi në statistikë ka gjykim. Po s'mund të paragjykojmë njerëzit tani se kujt është mendoj se nuk mund të krijosh lumturinë tënde mbi lotët e një femre tjetër. Dhe
kujti dje këllu të ambaj se të të shpreja, po, nuk duhet as një herë, pra kjo është edukimi që duhet dhenë njerëzve në ratë të parë. Në moment që ti në rastin konkret, po flasim për një fëmi 16 vjeç. Po, po fëmija 16 vjeç. Të cilën ne nuk e dim, nëse e ka pasur djeni apo jo për fëmija. Dhe në këtë rast, po skuptë, jo një sekond, të njëmë bërseta se folëm kjo se duhet të ndërry këtu. Tani, folëm që duhet jemi shumë kujdesshëm që nuk drejtojmë gishtin të viktimat e këto. Po si ka mundësi që nuk flasim për një majoren që ka një familje dhe shkon me një minorene. Kjo është, po jo, pra atëherë fenomeni nuk është që vajzat shkojnë me burrat martuar. Fenomeni është që burri martuar jo vetëm kërkon një lidhje jashtëpartësore, po e kërkon me një minorene. Ku ndodh nga të dyja palët? Dhe duhet të mbajë përgjegjësinë. Ne nuk e dimë vajza. Ne nuk e dimë nëse 16 vjeçaria dinte që ky burri ishte i martuar. Nuk flasim për asgjë. Po pra, por e sigurt që ky burri i martuar e dinte që kishte grua në shtëpi. Po edhe nëse e dinte ky 16 vjeçaria beta është e manipulueshme. Ka qenë 15, është edhe 9 muaj të 7 zanisë. Gjithçka do të thotë, dhe nëse ka ditë, nuk tu e mora vesh që ai paska qenë i martuar. Unë nuk e di fare kush është ai dhe ka qenë apo s'ka qenë i martuar. Por në përgjithësi, gabimi më i madh aty lind. Në moment që lidhesh me një person që është i martuar, është me familje. Po, shiko, problema ty, është kjo është zgjedhje e parë, është zgjedhje, shiko, zgjedhje personale nuk e gjykojmë dot. E dyta, jo, në momentin që gabimi është normalizuar. Jo, jo, nuk është normalizuar. Kjo ndodh masivisht në Amerikë, tani doktoresha, ndodh masivisht në Amerikë. Ndodh masivisht në Amerikë. Ka ndodhur në di aborti, ka liri e tese, ke liri. Liri aborti e ke edhe në Shqipëri. Jo, nuk e ke. Po patjetër e ke. Po, ja çfarë ndodhi? Ku kanë bërë, kanë bërë një fenomen. Ka ndodhur se ajo ka qenë, ndoshta ka qenë e paditur, ka patur frikë, i frikë ka nikur ditët, ka pasur mundësi para për të. Është një mision investigativ në Amerikë. Rastet e mëdha që ndodhin. Do të vetëm ka qenë bindur që dashuron këtë njerëz dhe do të ketë një fëmijë me atë. Është kanë bërë një fenomen bieta dhe sa herë që dalin raste të tilla dhe kemi këtë lloj qasjesh. Kanë bërë që gjithkohës gjykohet, okay, mund të gjykohet, ëh, nuk mund të hyjnë ato zgjedhje personale që bën dikush, i shijon, ajo është beqare, mund të pëlqejë marrëdhënie me një person që është i angazhuar, nuk dua t'i futem fare kësaj gjëje. Por asnjëherë nuk gjykohet personi i cili ka një familje, që është në DNA-t e familjes vet, që në fund të ditës ai e do familjen e tij, dhe kur do të prishë ai familjen e tij dhe do të ketë një marrëdhënie jashtëmartësore. Dhe e vendos me përgjegjësi të plotë, sepse është majoren, dhe çdo veprim që ai e bën me përgjegjësi të plotë. Të kur ai e vendos se do të prishë familjen e tij në këtë lloj forme, dhe kur ai nuk ka dashuri, mirënjohje, empati për gruan që po ndan jetën dhe vendos të ketë një marrëdhënie jashtë asaj martese, nuk e kuptoj se pse gishti duhet i vihet për herë personit që është në anën tjetër. Sepse ajo ana tjetër duhet ta kuptoj, kur ai lë gruan dhe fëmijët do të lëri dhe ty. Po s'është thënë. Nëse ke mundësi asaj ana tjetër të lëri para gjykimeve dhe të njerëzit e martuar, që do të thotë, pra që kosa ti ke një partner në krah dhe respekton, është një mungesë e jashtëzakonshme respekti që ti ta tradhtosh ndaje, nëse nuk e do më. Unë nuk jam pro divorci, po më mirë ndaje, sesa ti ta ofendosh dhe lëndosh në këtë formë. Në këtë aspekt unë jam dakord me doktoreshën që duhet të ketë një sinqeritet. Dhe mes martuarve në fundit, duket sikur ky trendi dhe kjo liria seksuale vetëm po lëndon. Nuk duket se po ndërton ndonjë gjë. Kudo që ti të shkosh, pyeta për vaksinën HPV. Dhe e gjithë ideja është kjo, të gjitha këto kancerat e mitrës, të gjitha problemet e organeve riprodhuese janë shumë të rritura për shkak të partnerëve të ndryshëm. Oh. Dhe kudo që ne të rrotullohemi, hyn morali hyn dhe pjesën shëndetësore. Po pra, po, në aspektin emocional, po, një sekund, morali hyn që si ka mundësi kjo grua, morali apo kjo vajzë, një mirë, se Shqipëri, pjesa më dopë me moral është vajza, është motra, dhe në fund ditës tjetrin, kur duham të ofendojmë, qasi bëjmë motrës, apo vajzës tjetër. Për tani më stjasim për moral, që nuk ka një dhe shumë morali. Që është e ndosës ta korniza morale ndo një herë, dhe më kushe në ata që i vendosin të kornizat morale, që mund të themi qëfar është... Ti kape një pikë shumë të bukur, edhe se lirë. Kanë ndjerë për momentin është martuar. E kanë ndjerë që do dojë gjatë gjithë jetës, ka bërë betimin, njeri u ndryshon, emocionet ndryshon. Shkojmë në një ndërprerje publicitare, vijojmë në pjesën e dytë pikërisht këtu ku e lam, pas publicitetit.